Maare në Paris është një ndalesë pashmangshme në turin e Maniuela Fëshu Gezke. Kopshtet, galeritë dhe kishat pak të njohura janë një kënaqësi për turistët kureshtarë në pikun e sezonit të verës. Por këtë vit Fëshu Gezke nuk ka shkelur në zonën e saj për gati 4 muaj, ndërkohë që industria e turizmit të kryeqytetit francez ka pësuar një goditje të madhe për shkak të pandemisë së koronavirusit. Gezke, një udhërrëfyese turistike e pavarur prej vitit 2007, e ndaloi aktivitetin e saj profesional në fillim të marsit. Disa ditë përpara se qeveria të njoftonte atë që do të ishte një bllokim i rrept 8 javor që synonte parandalimin e përhapjes së virusit. 37-vjeçaria ka gjetur veten të papunë ashtu si rreth 10.000 udhëzues të tjerë me statuse të ndryshme punësimi në të gjithë vendin, të cilët varen të gjithë nga fluksi të huajve, tashmë të rralluar ndjeshëm nga kufit e mbyllur dhe bllokimet e vazhdueshme në disa kombe. Alors ça fait un moment que je ne suis pas venue dans le Ka kaluar një kohë gjatë që nga hera e fundit kur kam ardhur për të bërë një guid në lagjen Maare, për arsyen e thjeshtë se të gjitha turet janë dalur disa ditë para mbylljes, në fillim të marsit. Shumica thonë se janë harruar gjatë krizës. Kur Franca nisi masat e zbutjes së bllokimit më 11 maj, udhëzuesit e turneve rifituan lejet për të rifilluar punën e tyre. Por kishte disa probleme, tha Fëshu Gezke. Grupet ishin sërish shumë të vogla, pavarësisht se kufizimet po lehtësoheshin në mënyrë graduale. Për momentin nuk është e thjeshtë të jesh një udhërrëfyes në Paris. Nuk ka punë fare. Unë jam një punëtore e pavarur, kështu që normalisht unë marr kërkesa gjatë gjithë vitit dhe në veçanti gjatë sezonit të lartë turistik, dhe për ne, sezoni i lartë turistik fillon nga mesi i marsit dhe zgjat deri në shtator. Këtë vit gjithçka është anuluar, të gjitha turet, të gjitha aktivitetet e planifikuara paraprakisht janë anuluar. Dhe kështu unë jam totalisht pa punë, pa asnjë aktivitet profesional që nga mbyllja. Shumë vende kulturore mbeten të mbyllura, ndërsa atraksionet të tilla si Kulla Eiffel apo Muzeu i Luvrit sapo janë rihapur kohët e fundit. Dhe megjithse Evropa javën e kaluar hapi kufit e saj me 15 vende jashtë Bashkimit Evropian, dy nga burimet më të mëdha të turistëve për Parisin, Shtetet e Bashkuara dhe Kina mungojnë në listë. Gati 18 milion turistë vizitojnë Parisin çdo vit sipas zyrës së turizmit të qytetit, me kulmin që arrin në mesin e marsit dhe të shtatorit. Arsyeja pse ne udhërrëfyesit e tureve nuk kemi punë për momentin është sigurisht bllokimi prej fillimit, por edhe kur bllokimi u lehtësua, gjërat nuk u bën më mirë pasi ne fillimisht kemi pasur kufizime në numrin e turistëve që formojnë grupe. Por edhe me lejen për të zhvilluar ture, ne kemi ende shumë vende kulturore që mbeten të mbyllura. Dal nga dal ato po hapen, por ajo që na mungon janë vizitorët. Njerëzit nuk po vinë për të vizituar Parisin. Tashmë të gjithë klientët amerikan, kinez ose të tjerë të huaj nuk mund të vinë. Dhe nuk e kuptoj pse vetë francezët vizitojnë këto vende vetëm kur bëhen bashkë me grupet. Et les Français, et je peux le comprendre, ne sont pas forcément rassurés à l'idée de faire des visites en groupe avec d'autres personnes. Agjencia Secre Blue Paris, e cila zakonisht ofron ture 3000 euro për person, nuk ka fituar asnjë cent nga turizmi që prej marsit. Përkundrazi, është marrë gjatë gjithë kohës me anulime dhe shtyrje të prenotimeve për vitin e ardhshëm. Donc j'espère avoir quand même un petit peu de travail en hiver. Unë shpresoj të punoj të paktën pak në dimër, por zakonisht, pavarësisht situatës aktuale, kam më pak punë në dimër. Kështu që me të vërtetë vazhdoj të mbaj shpresa se do të ketë pak punë në dimër, por nuk mund të krahasohet me atë që kemi zakonisht. Hotelet gjithashtu ndikohen. Që nga rihapja e tij më një korrik, hoteli prestigjioz Fëshu ka vënë në dispozicion 54 suita me pamje nga Parisi. Këtë vit ata kanë projektuar të ardhurat totale prej 3 milion eurosh, shumë larg nga 10 milion eurot që përfitonin normalisht për para krizës. Unë kam pasur pagesa që prej 2 marsit dhe na është dashur të meremi me të gjitha anullimet dhe shtyrjet për vitin e ardhshëm. Në përgjithësi ajo që pam në janar ose shkurt, ishte që viti 2020 do të jetë i jashtëzakonshëm për sa i përket turizmit, pasi patëm rezervime për shtatorin që në datën 15 janar. Pra ishte vërtet e jashtëzakonshme dhe tani po përpiqemi të ruajmë lidhjet tona me agjentët tanë
në mënyrë që të mos harrohemi. Për momentin, thesari hotelit po mbahet, tha menaxheri i përgjithshëm Jerome Montatem. Por sipas tij duhet bërë kujdes. Shenjat e certifikimit për COVID-19 varen në dyert e dhomave të hotelit dhe në recepcion përdoren maska. On est inquiet parce qu'il faut pas que ça dure trop longtemps. Çfarë do të ndodh në shtator kur të rihapen të gjitha? Tregu i sotëm është relativisht i ulët, kështu që ne të paktën mund të mbajmë peshën tonë kur të gjithë kolegët do të rihapen. Dhe më të drejtë, sepse nuk mund të qëndrojnë të mbyllur për gjithmonë, si do ta presim tortën? A do të rindizet tregu? A do të fluturojnë aeroplanët përsëri? A do të kthehen të huajt në Francë apo do të mbetemi të mbyllur si këtë herë për 3, 4, 5, 6 muaj të tjerë? Nëse çështja është kjo, atëherë unë mund t'ju garantoj që situata është shumë serioze. Ne jemi të shqetësuar sepse kjo nuk mund të zgjas për shumë gjatë. Sot kapaciteti ynë financiar është i qëndrueshëm në hotel Fasho, por deri kur? Kemi fatura që nuk mund të zvogëlohen, ndërkohë që duhet të kompensohemi sa më parë nga fitimet. Brënda njërës për i dhomave, Montatem luan një muzik të David Bowie, një gjest të për mikpritës. Tani e çdo ditë, nis të dëgjohet zëri i Bowie.